Grupi kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste Shkoder është takuar me të rinj nga ZAZ numër 5. Të rinjt kanë shprehur ambicjet, por edhe pengesat që ata ndeshin çdo ditë për t'u ngrenuar në shoqëri. Shkodra, jepi kulturës, vetëm drejtësi mungon ose asnjë gjë, është një çanë kulturore apo sportive që unë e di se s'funksionon, sepse e kam po. Edhe për mënimin tëmë mi largui fje njërzit, ose të rritë për i cerelarit, ose për i kafes, në përgjësi tonë, më shumë njofin lokale, se mund të njofin një vënd, se ku mund të shkojnë tjetër përvesoj, është me rinjtë e herë çanët kulturore dhe sportive për të rritë e Shkodrës. Në ndërhyrjen e tij, kandidati Benet Beci ka theksuar rolin e rëndësishëm që ka rinia në një proces të pakthyeshëm zhvillimi. Në Shkodër do të nisë një lëvizje zhvillimi e cila nuk është parë asnjëherë, ka premtuar Beci. S'duhet të jeni indiferent dhe ju nuk jeni. Po jo vetëm ju, po gjithë njerëzit, shokët, njerëzit që ndajnë me ju dëshirën për ta bërë Shkodrën, dëshirën dhe besimin se ne jemi në gjendje si ekip, ne që jemi këtu për fajësuesit deputetët tuaj. Bashkë me ju të betim të gëndojmë, ne dhe të provojmë dhe dhe të sigurojmë të gjithë që ne dhe të një lëvizje të tilë për investime në Shkodër, për punësime, për rinin, e cila nuk është para asnjëherë, nuk është para asnjëherë, për ta bërë Shkodrën dhe njëherë, ashtu si që duhet tjetë, si që ta konë tjetë kurore Shqipërisë për investimet dhe për ekonominë në çdo vend. Mes të rinjve, në takim kishte edhe një grup të cilët më 25 prill do të votojnë për herë të parë.